Varfria është ulur këmkryq në familjen e Osman Haloçit në Gjirokastër. Pas vdekjes së bashkëshortes 5 muaj më parë, 55 vjeçari mbeti vetëm me dy fëmijët e mitur, 12 dhe 11 vjeç. E vetmja ardhur për ta është pagesa fëmijëve me statusin e jetimit dhe të ardhurat e pakta. Nga punë ditore të 55 vjeçarit, i cili rëfen se tashmë i duhet jetë nën dhe ba për fëmijët e tij dhe nuk e ka patur mundësin të gjejë një punë të përhershme. Të ardhurat e pakta që kishte, i shpenzoi për të kuruar bashkëshorten, e cila pavarësisht përpjekjeve, nuk mundi të shpëtojë nga vdekja. Me 20.000 lekë të fëmijës, jetoj. 20.000 lekë pension fëmija, me ato jetoj. Jam kujdes për gruan. Me gjithë ato më interesuar jam, po. I ka vajtë e këzire punës, kur dalë në i punë, ka thënë të të dhe emroj. Në banesën që ndodhet shumë larkë qendrës së qytetit, ajo që bie më shumë në sy, është varfëria që ka pushtuar këtë familje. Muret prej betoni, të mbuluara nga lagështira, dollapi boshatisur dhe frigoriferi zbrazët janë gjithçka që kanë fëmijët e mitur. Asnjë lloj të ardhur, na asnjëri, ja përpjeku shumë. Tani deri këtu, arrita, tani e kam më të vështirë akoma. Kur kam, i blej. Po kur të mbarojnë ato? Po, kismet me të keqë. 12 vjeçari shpreson çdo ditë për një jetë më të mirë. Të doja të kisha dhomën time, një shtëpinë më të mirë, kushte më të mira jetese. Familja Haloçi ka ndërtuar banesën në një prej lagjeve informale të qytetit dhe dy fëmijëve të mitur ju duhet të përshkojnë një rrugë të gjatë dhe të vështirë për të shkuar në shkollë, herë të ushqyer dhe herë jo, pa kujdesin e nënës, me sakrificave dhe mjerimit.